Të dashur miq të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje edhe një herë me edhe me një mision të radhës kushtuar fushatës së referendumit. Edhe një herë do të diskutojmë nga kjo studio për pritshmëritë në referendum, si ka rritur fushata deri tanishme dhe si është pritshmëritë sidomos tek elektorati shqiptar. Për të bashkëbiseduar në këtë temë kam të ftuar tre analist politik me të cilin do të shtjellojmë këto tema. Nga ana ime e djathtë, zotëri Abdulladi Veseli, zotëri Veseli Knasi që ju kam në studio. Faleminderit. Ndërsa në anën time të djathtë kam zotëri Albert Hani, zotëri Hani mirë se na erdhe. Faleminderit fitim për ftesën. Gjithashtu edhe profesorin universitar zotëri Çashiv Bakiu, zotëri Bakiu mirë se na erdhe. Sigurisht, faleminderit. Knasi që ju kam në studio edhe një herë zotëri Veseli, po fillojmë me juve sigurisht se një tema kryesore këtyre ditëve është sigurisht fushata e referendumit. Si e pat ju natë prizmin tuaj se si kanë ecë këto ditë të fushatës? Po mirë, unë mendoj se fushata ka qenë pozitive, sidomos flas për kampin politik shqiptar, partitë politike shqiptare janë angazhuar si asnjëherë më parë që të jenë bashkë rreth idees për arritjen e kësaj arritje të madhe, më të them për shqiptarët, për shkak se e dini se referendumi i tanishëm do varet shumë nga shqiptarët. Dhe shqiptarët duhet të jenë faktor kyç, të cilët do vendosin për ardhmërinë e këtij vendi në të ardhmen. Dhe mendoj se shqiptarët kanë luajtur një rol pozitiv në vetë referendumin, kanë mobilizuar masën, për shkak se është interes jashtëzakonisht i madh që dilet në këtë referendum dhe të votohet për pyetjen e cila është parashtruar për referendumin, për shkak se alternativë tjetër nuk keni. Alternativa ose rruga e vetme është NATO dhe Unioni Evropian. Për shkak se në qoftë se ndodh mos dashëzoti e kundërta, atëherë ndodh ai izolimi i Maqedonisë, në të cilët ne shihni se për çdo ditë kemi migrim të madh të shqiptarëve dhe qytetarëve tjerë të Republikës së Maqedonisë jashtë Maqedonisë. Është mirë që në këtë fazë shqiptarët e kanë kuptuar të gjithë se është e domosdoshme, është i domosdoshëm mobilizimi dhe dalja masive në ditën e ditën e diel në ditën e mbajtjes së referendumit, të votohet pro, por pak jemi të habitur për shkak se bashkëqytetarët tonë Maqedonas nuk e kanë kuptuar këtë të gjithë drejt, për shkak se kanë një kundërshti të madhe mes vete rreth asaj se do jenë pro apo do jenë kundër, por unë mendoj se kështu si shkojnë punët dhe si vajnë punët, mendoj se deri ditën e diel, ditën kur do mbahet referendumi për Unionin Evropian dhe për NATO, unë mendoj se edhe bashkëqytetarët tonë, shumica e tyre do votojnë pro referendumit që Maqedoninë ta shohin të integruar në NATO dhe në Unionin Evropian për një stabilitet të shtetit, për një ardhmëri të shtetit, për një perspektivë të shtetit dhe qytetarëve të saj të cilët jetojnë në këtë shtet. Dhe mendoj se mandej do ta kemi më lehtë pjesën tjetër që duhet të kalojnë po, në procedurat parlamentare. Do të shtjellojmë sigurisht në pyetjet në vazhdim. Zotri Hani, kemi pa partitë politike shqiptare kanë mbajt ato tubimet me qytetarët, me aktivistët e tyre. A mendoni që kanë dhënë atë porosinë e duhur deri tek elektorati për t'ia pastruar ato dilemat nëse i kanë pasë në prag të referendumit? Unë jam i mendimit po ashtu se fushata është duke rrjedhë në drejtim pozitiv nga një ran, por edhe në drejtim konstruktiv. Mirë po ka edhe mangësi të cilët duhet të theksohen dhe duhet të sigurisht të korrigjohen gjatë këtyre ditëve të fundit, mangësi të cilët kryesisht janë lidhur me kuptimin e mirëfillt të marrëveshjes nga të marrëveshjes së prespas. Kryesisht fushata themelohet domethënë mbi bazat e nocioneve ose koncepteve që janë të lidhur me Unionin Evropian dhe NATO-n dhe si të tilla janë shumë të përgjithshme, por dhe nga ana tjetër janë edhe si elemente unifikuese për të gjithë qytetarët. Këtë me mjeshtri e kanë përdorë partitë politike, që nuk do të thotë se e kam bërë diçka të mirë, nga se besoj se kanë lëshuar disa elemente të cilët japin kuptimin e plot të marveshjes në prespë. Jam i bindur, ashtu si që të regojnë dhe sondajet e fundit, se qytetarët shqiptarë, po saqërisht, nuk janë në djeni të mirëfillt, nuk kanë një uhuri për atë marveshje dhe kanë një konfuzion të masë rreth detajeve të marveshjes. Partitë politike duhet me të vërtet të kushtojnë pak më tepër vëmendje
rreth përçimit të informatave të sakta dhe mos lejimit të dezinformatave të mbizotërojnë në rrjetet nëpër mediat, po edhe në rrjetet sociale. Kjo është një detyrë kryesisht e partive politike, por edhe e shoqërisë civile, si normale dhe e mediumeve, të cilët kanë po ashtu një përgjegjësi të madhe, nga se shoqëria civile si e tillë ka qenë për herë përkrahur nga Unioni Evropian, nga kanë marrë edhe fonde të ndryshme nga Unioni Evropian për perspektive europiane, edhe ata kanë një detyrë që kryesisht ta edukojnë votuesin për atë se çka votojnë. Tani për tani, po thjesht jam i bindur se nuk janë mjaftueshëm të informuar. Po. Zotëri Bagiu, sigurisht se ka pas edhe zëra të tilla që kanë pohuar se partitë politike i është dashtë kjo fushatë, ndoshta jo për të fokusuar tek si pikë kryesore tek referendumi, mirë po më tepër ka qenë ajo se duhet ta shohin trupin e tyre aktiv nëse eventualisht do të kishte edhe zgjedhje të parakoshme parlamentare pas referendumit, që të shohim se sa e kanë trupin e tyre votues. Pajtoni me këtë konstatim të disa analistëve politik apo kjo mund të vinë në shprehje vetëm tek bloku Maqedonës, ku kemi do të thotë divergjenca për sa i përket çështjes kryesore pro dhe kundër apo daljes dhe mos daljes në zgjedhje. Ndërkaq te partitë politike shqiptare mendoj se nuk mund të ketë ndonjë ndasi të tillë dhe nuk mund miret si reper qoftë tubimet do të thotë elektorale apo takimet me qytetarët apo ndonjë diçka tjetër, sepse kemi të bëjmë me një çështje e cila është e ndërtuar me vite me radhë dhe si e tillë ajo është futur në nën vetdijen e popullatës shqiptare në Maqedoni, se rruga e vetme për Maqedoninë është perëndimi. Kështu që shqiptarët nuk kanë pasur dilema, dhe këtu do të ndërlidhesha me zotëri Albertin pak, nga fakti se kjo çështje do të thotë është absolvuar, është trajtuar aq shumë tek popullata shqiptare, dhe çështja e marrëveshjes së Prespës në këtë rast ka rënë në nënhije. Nënhije duke u nisur nga fakti se shqiptarët, tek shqiptarët, partitë politike shqiptare, edhe nëse nuk bëjnë fushatë elektorale, nuk është ndonjë problem i madh, sepse shqiptarët, mos them më shumë, po ndoshta 99.9% e atyre që janë në Maqedoni do të votojnë, bile jam i mendimit se do të ketë edhe nga ato të cilët do të vinë nga perëndimi do të thotë për të votuar. Këtu jam plotësisht i bindur dhe çështja e realizimit të fushatës elektorale është vetëm si them, populli ja thot ta bëjmë rendin se duhet ta bëjmë, se nuk ka dilema tek qytetari shqiptar nëse duhet votuar pro, edhe nëse gjithmonë duke lënë në rezervë nëse ka ndonjë element i cili mund të jetë jo i volitshëm brenda marrëveshjes së Prespës për popullatën shqiptare, sepse shqiptarët e shohin do të thotë integrimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe në NATO e shohin si një diçka mbi të gjitha interesat e tyre. Dhe këtë realitet ja kanë imponuar partitë politike shqiptare, të cilat duhet përshëndetur pozitivisht, duke filluar nga PPD-ja, e cila e parë në programin e saj e ka pasur do të thotë integrimin e vendit në NATO dhe në Bashkimin Evropian, për të vazhduar do të thotë tek PDSH-ja, Partia Popullore, e gjitha me radhë BDI-ja, dhe do të thotë asnjë parti nuk ka lënë dilema se a duhet, dhe kjo situatë do të thotë na vjen në këtë realitet kur të gjithë, dhe nuk duhet fshehur ajo, të gjithë e shohin shpëtimin e rezultatit, shpëtimin e vendit, do të thotë tek bloku shqiptar, ku pritet do të thotë të jetë dalja më madhe, më masovike, dhe ku pritet do të thotë të jetë një trup kështu homogjen pro e deklaruar pro referendumit në të 30 shtatorit. Zotëri Veseli, sigurisht nga dy subjektet politike shqiptare, nga Bashkimi Demokratik për Integrim, por edhe Alianca për Shqiptarët, më herët para se të shpallet vendimi për referendumin, në shprehje se ndoshta nuk do të ishte i nevojshëm edhe mbajtja e fare e referendumit, për shkak se qytetarët kanë përzgjedhë subjektet politike, të cilët do të mund atë vendim ta tregojnë përmes parlamentit. Mendoni se ka qenë i domosdoshëm mbajtja e referendumit? Jo. Unë mendoj se është gabim strategjik i Partisë Maqedonëse në pushtet Lidhje Social-Demokrate që hyri në ujrat e partisë tjetër e cila tentonte që
promovoj vetë vetën gjatë gjithë tyre 10 viteve, apo 27, farsh pushtet 10 vitet, 11 vitet e fundit, se vetëm populli do vendosë. Unë mendoj se ata tentuan që të mbulojnë dhe hyjnë në ujra tjera, por unë personalisht mendoj dhe shumë të tjerë mendoj se referendumi nuk është dasht, për shkak se ne kemi përfaqësuesit të popullit të cilët në përfaqësojnë dhe ata mund të akrim punën. Ajo është parlamenti, në të cilët me procedura parlamentare mund të arrijë, për shkak se referendumi nuk është kusht në marrëveshjen që është bërë mes Maqedonisë dhe Greqisë. Referendumin e mbajnë për vete, e mbajnë se a do ketë sukses, a do përkra popullit apo jo. Por unë mendoj se populli ka përkra një herë dhe ka dhënë legitimitet në qeverie, një shumicë parlamentare, e cila duhet ta udhëheqë në bashkëpunim, sigurisht edhe me opozitën, që ta udhëheqë procesin dhe ta realizoj ajo që është qëllim i qytetarëve të Republikës Maqedonisë. Por ama, unë mendoj se tani kjo është interesi shqiptarëve dhe prandaj shqiptarët janë mobilizuar. Se unë të them se 27 vite shqiptarët tentojnë që të ndrejnë emrin e këtij shteti. Për shkak se edhe në programin e parë të Partisë për Prosperitet Demokratik, po edhe të partive tjera politike që i përmendi zoti Qashishi, që kanë ardhur me radhë pas PPD-s, PDSH, BDI e kështu me radhë, BES, Alianca e kështu me radhë, të gjithë e kanë të shkruar me shkronja të arta se duhet jemi pjesë e NATO-s dhe Unionit Evropian. Dhe këtu nuk kemi dilemë. Por ama, dilemat kanë qenë se ne kemi pas mos pajtushmëri të shkallës, më thëmë të shkallës lartë, mes etnikumeve të ndryshme që kanë jetu, mes bashkive etnike që jetojnë në Republikën e Maqedonisë, dhe ne kemi pas paqartësi, kemi pas edhe zanka, edhe, jo të dhëmë zanka në kuptimin, por politike në të cilën për të arritë atë barazin qytetarë nacionale dhe qytetarë në Republikën e Maqedonisë. Dhe deri sa nuk bëhet populli i barabartë, shqiptarët nuk janë barabart me maqedonët dhe tjerët që jetojnë, edhe të tjerët janë me maqedonët barabart me Republikën e Maqedonisë, neve nuk do të na shkojnë punët përpara, për shkak se edhe marrveshja e cila është bë, shumë me drejtë, edhe zoti Hani, edhe zoti Qashifi, tha se tani nuk flitet për marrveshjen, po flitet për integrimin, që s'ka nevojë shqiptarëve të promovojnë integrimin sa ata janë përcaktuar për fillimin. Por ama marrveshja të cilës është nënshkruar dhe tani ne unë mendoj se partitë politike shqiptare tani nuk guxojnë dhe nuk duhet bëjnë probleme, për shkak se tani na duhet ajo pajtushmëria për ta arritë atë cenzusin dhe shumicën për ta kaluar referendumin. Po në ndryshimet kushtetuese ne duhet të bëjmë çmos dhe kampi politik shqiptar duhet të jetë edhe aty unik, të jetë në një pajtushmëri të shkallës së lartë për ndryshimet që duhet bëhen që shqiptarët të jenë qytetarë barabartë të këtij vendi, për shkak se unë mund të flas për veten time, kam qenë deputet i PPD-s deri vitin 2008 nga 94 dhe mund të them lirisht se çdo herë jam angazhuar dhe gjithë ne jemi angazhuar, por edhe pas neve janë angazhuar, nuk mund t'i mohoj edhe të meritat që i kanë edhe të tjerët, por ne jemi si thyesi i akullit, pra në vitet e para të demokracisë dhe heqjen në rrugën e demokracisë, ne kemi tentuar këtë shtet disa herë që të kërkojmë atë barazin nacionale dhe qytetarë në Republikën e Maqedonisë, por nuk ka ndodhur. Dhe mendoni se me këtë marrëveshje e arrim atë marrëveshje atë barazin të cilën... Unë mendoj se marrëveshja si e tillë, ashtu siç është bë, partitë politike shqiptare pak kanë dhënë kontribut në marrëveshje, por unë mendoj se tani, edhe unë pajtohem, se tani nuk duhet bëhet shumë problematike kjo punë me ndryshimet kushtetuese duhet bëhet, për shkak se marrveshja nuk është në favor të shqiptarëve, se ende ne këtu në Maqedoni jemi populli 20%. Dihet se ai 20% kur ta përkthesh. Mira, 20% sigurisht do duhet ta diskutojmë ndryshimet kushtetuese, mirë po jo tani. Nuk do pajtohem mbas ndryshimeve të cilat duhet bëhen kushtetuese që populli maqedonas të jetë bartës i sovranitetit në Republikën e Maqedonisë, kurse ne shqiptarët dhe gjithë të tjerët, po flasim për shqiptarët, se ne jemi dhe jemi shumica më e madhe të tjerët që shumë pak, por nuk i mohoj edhe drejtat e tyre, që të jemi si dhe. Po dhe jemi ose qytetarë të barabartë të qyteti, ose nuk dhe jemi. Për shkak se shkojmë NATO, se NATO e nuk është vetëm krau ushtarak, por është edhe krau politik, shkojmë në Unionin Evropian, ku gjithë jemi të barabartë, të jetojmë si në Evropë, të promovojmë, të implementojmë ligjet evropiane, dhe ligjet evropiane thonë se duhet gjithë qytetarët pa marë parasysh përkatësinë e tyre etnike duhet jenë barabartë në çdo sferë të jetës. Ne këtë nuk e kemi. Por, para ndryshimeve kushtetuese, unë mendoj se shqiptarët lehet,
nuk do të pajtojnë që pranojmë en blok atë që thonë të tjerët. Por ka shumë probleme të cilët duhet zgjidhen. E tani mbasi hi ndryshimeve kushtetuese, atëherë duhet të hi edhe ndryshimeve të cilët na bëjnë neve të barabart, se kushdo që të jetë, le të thotë, ne kemi bërë shumë vite në politikë, por edhe matriçi janë politike, edhe ata angazhohen në këtë drejtim, që o do jesh i barabart ose nuk do jesh. Por përcaktimi i jon kësaj radhe realizohet dhe mendoj se shqiptarët masivisht dhe pa bërë asnjë problem tani para referendumit duhet të përcaktohemi, duhet të votojmë për referendumin, i thrasim gjithashtu siç i thrasim partitë politike dhe kanë bërë angazhimin e vet, pajtohen plotësisht se shumë pak e kanë promovuar marrëveshjen, më tepër e kanë promovuar integrimin që për shqiptarët ashtu siç tha edhe zoti Hani edhe profesori, nuk ka pas nevojë shumë promovim, po ka pas nevojë që shqiptarët pile sot apo dje kishte pyetjen të to dhe në disa vend banime shqiptare, çka thot marrëveshja që është nënshkruar në presë mes Greqisë dhe Republikës Maqedonisë. Pikrisht shumë pak jam të njoftuar, nuk e din se çka është. A kemi shumë probleme? Për shembull, unë nuk mund të pajtohem dhe shumë edhe gjithë shqiptarët nuk mund të pajtohen dhe shumica e shqiptarëve apo të gjithë nuk mund të pajtohen që unë të jem maqedonas. Po. Unë nuk mund ta pranoj dhe do ta themi hapës, do të inkurajojmë partitë politike që ta krijojnë, ne do jemi Republika Veriore e Maqedonisë, si është mbiemri ashtu si thonë ata, por ama unë jam shqiptar dhe i takoj përkatësisë. Po, nëse do jem, atëherë do duhet ndrohet preambulla ku jo sot i maqedonasve si dhe po, një pjesë e popullit shqiptar turke sigurisht, prandaj ose do jemi të barabart ose do të po unë mendoj se ne nëse jemi këmbgulës do të arrijmë ajo që është qëllimi jo. Po. Zotri Hani, çka realisht përfitojnë shqiptarët nga kjo marrëveshje? Tha zotri Veseli se ka shumë pak shqiptarë të cilët e kanë lexuar ndoshta këtë marrëveshje. Mirë po, sigurisht se synimi kryesor i shqiptarëve dhe partive politike shqiptare do të jenë të ndryshimet kushtetuese. Mirë po, kur jemi tek marrëveshja si marrëveshje, çka kanë përfituar shqiptarët dhe a i përmbush ato kriterë ose ato kërkesat e shqiptarëve kjo marrëveshje? Me lejon e vetëm pak të referojmë në atë aspektin e legitimitetit të referendumit. Me qenë se tani jemi në proces duke ushtruar demokracinë direkte. Ne nuk kemi eksperiencat të mëdhaja me lidhur me referendume dhe ushtrimin e këti procesit demokracisë direkte. Mirë po, besoj dhe jam i mendimi se referendumi ishte i domosdoshëm. Jo vetëm që ishte kusht i vëmëros, jo vetëm që ishte kusht i qytetarve, por ka qenë edhe, është edhe një kusht i legitimitetit të vendimeve të rëndësishme, të ndjeshme për një shtet. Ne duhet jemi të kënaqur që kemi mundësin të ushtrim këtë demokraci direkte dhe në një farë mënyrë të marim përgjegjësi sociale për atë se ç'na ndodh ne. Kjo nënkupton se duhet vlerësohet momenti që partitë politike nga njëra anë na japin mundësin që ne thjesht ta marrim përgjegjësinë sociale dhe të vendosim për ardhmërinë tonë, por nga ana tjetër po ashtu edhe ata lirohen nga ajo barre përgjegjësisë. Normal se asnjë parti politike nuk do të kishte dashur ta marrë atë barë të sjellë ndonjë vendim duke përdorur sistemin politik ose shumicën që ekziston në parlament. Ekzistojnë edhe mundësi tjera normal për legitimitetin e këtyre vendimeve, por referendumi besoj se është tani më i mirë. Ndërsa sa i përket leadershipit si i tillë, domethënë nxjerr në pa çështje shumë interesante. Nga se leadershipi mirë fillt është ai leadership i cili miret ose sjell vendime të rëndësishme në kohë turbulente, në kohë të ndjeshme, edhe merr përgjegjësinë për atë proces. Dhe si till duhet të mbështetet. Unë për vete, për shembull, jo vetëm që e kisha bërë konsultativ. Po, përgjegjësia ula të qytetarët përmes referendumit vendosi, jo që e morën ato vendime. Po kjo është një gjë e mirë, nga se qytetarët jo vetëm që e ushtrojnë, po kanë mundësi ta tregojnë mendimin, qëndrimin e vetë. Prandaj nuk më të pëlqen elementi i bojkotit, nga se nga elementi i bojkotit, ose abstinimit në dalje të referendumit, do të nënkuptoj etiketim, drejt për drejt etiketim i njerëzve që në kushtet të tanishme, në kulturën me të cilën disponojmë politike, nënkupton po ashtu edhe hakmarjen, nënkupton edhe momente me të cilët vetë votuesit mund të kenë pasoja. Shtu që vetë referendumi i eliminon ata mundësi. Të gjithë qytetarët që kanë vendosë
mendoj ta marrin armërinë e tyre në dorë, ata duhet dalin, duhet votojnë, qoftë pro, qoftë kundër, ata të gjithë duhet dalin dhe të japin legitimitetin proces, legitimitet procesit si të tillë, domethënë demokracisë, demokracisë direkte. Po. Zotri Bakiu, kur jemi të marveshja, mendoni që shqiptarët duhet jenë të knaqër me këtë marveshje dhe sa përmush kjo kritë ato kërkesat e shqiptarëve? Shqipni, marveshje dhe tëtë nuk ka, mendoj se nuk ka target qështjet brendshme. Marveshja ka target të reguloj qështjet jashtme, respektivisht të zgjedhat kontestin të izgjatur me Greqinë. Kur jemi tek çështja shqiptare, kur jemi tek problemet me të cilat ne ballafaqohemi, është një fakt atë të cilën përmendëm, duket e përmendëm paraprakisht apo e prekëm, është një realitet i ri ku kërkesat kanë ndryshuar dhe këtu tashmë partitë politike duhet të jenë kreative, do të thotë në hartimin apo ngritjen e çështjeve. Por një gjë mbetet mjaft e rëndësishme në këtë rast dhe varësisht do të thotë se si do të lëvizin partitë politike shqiptare, ashtu do të rrjedhë edhe procesi. Shihni, disa çështje duhet të krijojnë momente të rëndësishme historike për t'u hapur. Në ato momente hyn edhe çështja e referendumit. Meqense tash hapet çështja e referendumit, partitë politike shqiptare duhet të gjejnë modelet e duhura për të realizuar të drejtat e shqiptarëve, për të realizuar në radhë të parë edhe disa elemente me të cilat për shumë vite do të janë duke na bindur se po zotohen që t'i realizojnë. Mendoj se kjo është një nga përparësitë më të mëdha, edhe pse qëllimi më i rëndësishëm, qëllimi numër një i gjithë kësaj do të është të i kalimi i asaj krizës që zgjat thuajse 30 vjet për të vazhduar në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Zotëri Abdulladiu e përmendi paraprakisht do të thotë kraun politik apo ato kërkesat politike të cilet janë si para kushte për antarësim NATO por edhe për Bashkimin Evropian. Do të thotë janë disa elemente të cilet mund kujtohet do të thotë edhe në të kaluar në partitë opozitare i kanë shfrytzuar si argumente për të bindur shumicën ku nuk kanë realizuar se ej, kjo është kërkesë e Unionit Evropian, jo se është e jona. Kjo është kërkesë të cilën ti duhet ta, ne duhet do të të hynë në atë grumbullin e të drejtave të qytetarit, jo të komunitetit. Por, qytetari ka një përkatësi etnike, ka një përkatësi religioze, dhe me atë të, a i duhet të zhvilloj jetën e ti kulturore, jetën e ti nacionale, jetën e ti religioze, e kështu me radhë, gjërat të cilët në shtete në demokraci të zhvilluar asë nuk vjen në diskutim. Në Zvicër nuk mund vjet në diskutim një diçka kanë të drejt të retro-romanët të cilët janë 36.000, apo kanë të drejt Gjermanët të cilët janë nuk di unë sa miliona atje. Do të thotë, krijohet një realitet i ri ku edhe është duke u vërejtur, do të thotë, se me afërsimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian, ajo fryma nacionaliste me të cilën partit politike, sidomos atë blokut Macedon, kanë bajtur gjallë elektoratin e tyre dhe kanë varfruar skajshmërisht deri në fund dhe kanë shkatruar sistemin e plot ekonomik dhe kanë sjellur do të thotë deri në atë nivel sa që shteti të jetë punëdhënës i kryesor, kanë shkatruar tregun e lirë e gjitha këto elemente vetëm duke u shqyer se ja, shqiptarët janë problemi kryesor i joni, do të thotë ka rënë bie ajo sepse krijohet një realitet i ri. Ata janë disa elemente për cilët ne jemi përplasur në 10 vjetët, 15 vjetët e fundit, me automatizëm do t'i kesh si kërkesa në hapjen e kapituive të tjerë. PPD-ja është balafaquar me atë, a ka të drejt shqiptarit përdor gjuhën e ti në mbrojtje në gjykatë. Do të me sende shumë elementare, mos flasim me dy gjuhësi apo me diçka të tjera, për të shehem një realitet tjetër, BDI, tash më kryojt një realitet tjetër, dhe për atë, partit politike shqiptare do të ju nevojitet, edhe staf kreativ, i cili do të realizoj kërkesat e shqiptarve, konform kapituje të cilët do të qilen, konform zbatimit të marveshjes dhe në mënyrë elegante. Dhe kjo bëhet, do të thotë, mendoj se njerëzit të cilët apo ekipet të cilët janë profesionist në fusha të duhura dhe të cilët, do të thotë, nuk do të ngrejnë tensionet të panevojshme që ndonjëra nga palët të ndjehet e humbur apo ndonjëra e fituar.
Thjesht i jepet një shuplak nacionalizmit, i jepet një shuplak etnocentrizmit edhe më tepër i hapet hapësirë, domethënë kreativitetit, inovacionit, edhe normal se këta janë elemente të cilët nuk janë përdorur gjithë tash nga elitat politike gjermane, prenë pavarësinë e Maqedonisë. Ata janë ushqyer, siç thatë edhe ju, me frikë, ata na kanë ushqyer edhe ne me frikë, ata na kanë ushqyer me imazhe armiqësore për të tjerët dhe kush ka përfituar. Në Maqedoni nuk kemi pas rast të nacionalizmit konkret. Në Maqedoni kemi pas rast të nacionalizmit të rrejshëm, sepse nacionalisti i vërtet nuk e vjedh shtetin e tij. Nacionalisti i vërtet nuk e dëmton të mirën e popullit të tij. Nacionalisti i vërtet lufton me çdo kusht do thot për kombin e tij. Dhe këtu do thot krejt ajo bie në ujë, ka qenë diçka komplet e rrejshme me cilën e cila ka qenë vetëm si racion ditor apo racion i një periudhe kohore për të na ushqyer. Mirë, po ka kaluar ne si mas. Jo plotësisht, nuk jam i bindur se ka kaluar, por megjithatë, shihni, un mund t'ju marr shembull, mos zgjatem shumë. Mund shohim do thot edhe nga shtetet e tjera, përvojat e shteteve të tjera. Edhe shtetet e tjera, sidomos këtu në Evropën Juglindore, kemi rast të këtilla do të thotë kur ka pasur divergjenca në plan etnik apo religjios. Por ka rënë do të thotë në maksimum një diçka e tillë me hyrjen NATO dhe në Bashkimin Evropian sepse krijon realitete të reja. Po. Zotri Veseli, kthehemi tash tek sigurisht për të qenë një referendum i suksesshëm duhet plotësohen dy parakushtet. I pari parakusht është që nga numri i përgjithshëm i votuesve të dalin 50.1 votë, do thotë dikun parafërsisht 904.000 votues, parafërsisht do thotë çdo herë i kemi. Dhe parakushti tjetër do të jetë nga ato dalshmëria që tjetë 50+1, do thotë i sukses të votojmë pro. Sa do të jetë i vështirë ky proces që ti sigurojmë ose ti siguron qeveria këto 900.000 votues? Mirë, duke pas parasysh listën zgjedhore, ajo është dikun mbi 1.800.000, që ishte problem para dy viteve, janë 200.000, nuk janë 200.000, në fund të erdhën 30.000 dhe në fund jo, edhe ata janë, edhe ata nuk janë. Dhe më thonë, lista nuk mund pastrohet nga Komisionet Qendrore Zgjedhore dhe edhe Ministria e Punëve të Mbrojtshme, pra disa radhë po bëhet përpjekje, por nuk mund pastrohet dhe tash numri është ai. Dhe tani, për qenë referendumi sukseshëm, duhet 50+1. Një e di se kacafitjet në kampin politikë Maqedonës janë të mëdhaja, për shkak se ka një papajtushmëri të madhe rreth saj çështje, që dalon nga ajo që është kampin politikë shqiptar, dhe shqiptarët në mënyrë masive, unë besoj se do të dalin dhe të votojnë, dhe ki referendum është në dorë të shqiptarëve dhe shqiptarët do të përcaktojnë fatin i këtij shteti. Dhe unë mendoj se është mirë që ne do të jemi ata të cilët do të përcaktojnë fatin që të jemi pjesë e integrimeve euroatlantike dhe besoj mbas gjithë asaj përkrajes ndërkombëtare që kemi pas ardhjes të shumë funksionarëve eminent të shumë shteteve evropiane dhe amerikane dhe të shteteve të bashkuara të Amerikës. Unë mendoj se tani dal nga dal ka fillu të kësillet edhe koke e bashkëqytetarit tonë Maqedonës se duhet dilet dhe të votohet, për shkak se nuk kemi alternativ. Nëse e shifni dhe analizoni mirë, kur i bëhet partisë opozitare e Maqedonë në pyetje cila është alternativa nëse nuk kalon referendumi, ato nuk kanë alternativ. A ne e dim se alternativa është në shojnë me Rusi, bile nëse nuk gaboj një ish ministri partijës vëmërot dhe përmëne, tha, po kemi alternativë, po e është një mendim dhe qëndrimi ti individual, ndërështë, tha, po kemi në Rusin dhe Kini. Po nuk janë shqiptarët ata të cilët do lejojnë, dhe gjeri sa janë shqiptarët, Maqedonia nuk do lejojnë që Maqedonia të kthehet nga lindja, po gjithmonë e kemi përcaktuar nga perëndimi dhe do shkojmë nga perëndimi. Dhe prandaj shqiptarët janë fati i këtij shteti dhe fati i bashkëqytetarëve tonë Maqedonës që do t'i ndihmojnë ata bashkëqytetarë të cilët mendojnë se Maqedonia perspektivën dhe ardhmërinë vetë e ka në integrimin euro. A do të jetë mjaftueshëm vetëm vota e shqiptarëve për të siguruar ato 900.000? Po, unë mendoj, po mirë, tani shqiptarët do jenë një ndihmëse madhe se janë një numër shumë i madh i votuesve në Republikën e Maqedonisë dhe ata do ta përcaktojnë dhe mendoj se nga kësjesia e mendjes së bashkëqytetarëve tonë Maqedonas ditët e fundit, sidomos kjo java e fundit, duket qartë se referendumi do të kalon dhe unë mendoj se atëherë do të jetë i pamundshëm
veprimi i opozitës Macedonase që t'i kundërvije të saj edhe në procedurat tjera parlamentare. Por ama do shojmë, duhet të deri ditën e diell, do të 30 edhe pastaj. Por një mund të them lirisht se ne këtë e bëjnë edhe partitë politike, edhe PSD-m edhe partitë tjera politike shqiptare që janë pjesë qeverisë dhe opozitës, se nuk kemi alternativë. Plan B nuk ka, për shkak se vetëm kjo është rruga e cila të qënë në përparim, dhe për shkak se Maqedonia ne duhet të pranojmë tani është një krizë, përveç krizës politike është krizë ekonomike, kemi një krizë, po nëse ndodh që nuk kalon kjo marrëveshje edhe në procedurë parlamentare, se referendumi është konsultativ, që shumica parlamentare e merë mendimin e qytetarëve. U merë mendimin e qytetarëve edhe nëse nuk arin cenzusi, që unë nuk besej që nuk do arin, unë mendoj se do arin cenzusi, po të tash më një ripotetiket me ndojmë se nuk do kaloj. Po janë procedurat parlamentare në të kemi zjedurit e popullë që ja kemi dhanë besimin. Dhe ato duhet të vazhdojmë punën pa tjetër që të realizojnë dhe kjo marveshje më ndetë ratifikohet edhe në Greqi, po duhet shifni. Për NATO dhe Unionën Evropianë në duhet edhe shumë punë. Kjo është një ndërkushtet. Marveshje është një ndërkushtet. Ka qenë Greqia pengesë çdo herë Maqedonisë që mos jetë pjesë e strukturave euroatlantike. Për shkak të mos marveshjes që i kemi pas mes dy shteteve, të cilët nuk kanë gjetë pajtueshmëri rreth asaj që ta zgjidhin problemin. Por kemi edhe kushte tjera. Kemi edhe kushte tjera, thashu NATO-ja nuk është vetëm që merret me aktivitete ushtarake, po është edhe politike, edhe Unioni Evropian. Ne i kemi kushtet si në gjyqësor, si në administratë, si në ekonomi, si gjithkund ku duhet, po ne do hapen tani, do hapen ata. Pas ratifikimit të marrëveshjes me Greqinë do hapen ato punë të cilët dhe nuk themi se të shkojmë nesër në NATO. Por është mirë që ka disponim strukturat e NATO-s, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Unioni Evropian, që ta përshpejtojnë procesin për antarësimin e Maqedonisë sa më shpejt në ato struktura. Kjo është fati jo dhe ne nuk duhet të talejojmë që mos ta kalojmë ose mos ta arrijmë këtë. Prandaj unë mendoj dhe jam i mendimit se referendumi do jetë i suksesshëm, do kaloj. Tani problematike është cenzusi, se do votojë shumica e qytetarëve nuk është e diskutueshme kjo punë. Por është problemet, por unë mendoj se dita ditës po zbehet aktiviteti opozitar, sidomos i vëmë rrugë. Do të kthehemi te opozita maqedonase sigurisht për të se do të jetë referendumi i suksesshëm dhe do t'i hap ato shtigjet që duhet ti. Zotrani, sigurisht se dy pengesat kryesore, nëse mund t'i themi ashtu, janë për të plotësu ky konsenzus, është mos pastrimi listës zgjedhore dhe sigurisht një temë të cilët tash po hapin demografët është emigrimi i madh i popullatës, sidomos të rinjit. Që po lëshojnë vendin masovikisht. Mund të paraqesin këto dy segmentet kryesore, mund të paraqesin problem për të plotësuar konsenzus? Nuk besoj se mund të paraqesin problem, duke marrë parasysh të bisedat lidhur me zgjedhjet e kaluara parlamentare, po dhe lokale, ku kjo temë ishte shumë nxehtë dhe punoheshte me vrull të madh, me energji të madhe, lidhur me, për shembull, me eliminimin ose pastrimin e listave zgjedhore, posaçërisht me ata numra që u paraqiten si votues fantom. Bashkarisht partitë politike sa e mbaj mend në atë kohë erdhën në vendim se kjo çështje është absolvuar dhe ata e vullosën faktikisht këtë vendim. Mirë, po nuk do thotë kjo se mund të ketë përdoret nga partitë politike, posaçërisht opozitare, si një element ku mund kontestohet edhe legitimiteti i zgjedhjeve. Besoj se nuk do tjetë ashtu, nga se dhe vetë VMR-ja ka marë përgjegjësinë të ri ballë çdo vendimi që qytetari i Maqedonisë sjell këtu, jo vetëm të riballë, por edhe ti ndjek të gjithë kushtet të cilët kanë rrjedhin si element nga marrëveshja e përgjinës. Ata vetë kanë qënë edhe në proceset të ndryshme. Ndërsa sa i parket migrantve, emigracion, po, është sakt, jo vetëm që kemi diasporë të madhe, kemi edhe një levizje të populatës në kufinte Unionit Europian, kemi një lëvizje, do të kisha thënë edhe alarmante, mirë po nuk besoj se për momentin mund tjetë një kërstënimi mas për referendumin, dhe se nuk flasin për numrat të mëdha. Për votu në shtetet në perendim, do shta do të mundësante që të votojnë. Po, pak jam paraqit, 2600. Po,
Po paraqitje, por numrat nuk janë numrat më dha që mund të kenë ndonjë ndikim. Ndikim duhet të ketë këtu çdo qytetar që është që ndodhet këtu, që e kupton konceptin e Unionit Evropian, koncepti i cili kryesisht na mëson se duhet të luftojmë kundër korrupsionit, kundër krimit, kundër të gjithë veseve të cilët e kërcënojnë këtë shoqëri këtu ku jetojmë ne. Nga ana tjetër duhet ta kuptojmë edhe konceptin e NATO-s si një koncept sigurimi të përbashkët, si një koncept i cili na sjell mirëqenie, i cili na sjell mirëqenie në kuptim të asaj se do të lejojë më lirshëm të punojnë gjithë sektorit përveç normal edhe biznesit dhe të gjithë të tjerët. Por mbi të gjithëve si koncepti i tillë do të na siguroj paqe dhe stabilitet, diçka që është shumë e nevojshme për rajon, nga që ne, mbase nuk jemi qendra e botës këtu, ne nuk duhet të jemi forer në vëmendje të përhershme të komunitetit ndërkombëtar. Ata nuk janë kujdestarët tonë të përhershëm. Ne duhet të jemi të vetëdijshëm se tani e kemi besimin nga komuniteti ndërkombëtar. Ata po vinë në Maqedoni dhe na tregojnë mesazhet e tyre shumë qartë dhe shumë shkurtë se ne duhet të jemi për një ardhmëri me perspektivë europiane. Në një kohë të caktuar, jo çdo herë sigurisht. Normal se në një kohë të caktuar, nga që se ky besim është ndërtuar fal energjisë të madhe që është dhënë gjatë gjithë kohës të tranzicionit, dhe u përmend PPD-ja, u përmendën gjithë partitë politike, kanë tentuar të mbajnë këta relacione. Tani vjen momenti kur të gjithë komuniteti ndërkombëtar vjen dhe na thotë se duhet dalim, duhet votojmë, duhet ta përkrahim referendumin. Besoj se nuk duhet ne t'ia kthejmë shpinën komunitetit ndërkombëtar, nga se ata nuk i japin këta premtime kot, nuk i japin këta premtime bosh. Më lejoni vetëm ta theksoj edhe elementin e NATO-s si element i cili ne do të na liroj si shqiptar nga ajo barra që të jemi kujdestar të përhershëm për çdo problem që ka ndodhur në këtë shtet. Kjo do të na mundësoj një perspektivë shumë të madhe ne si shqiptar, nga që se vetë sistemi i NATO-s, vetë sistemi i mbrojtjes i NATO-s nënkupton se kufijt dhe integriteti, sovraniteti i një shteti nuk do të kërcënohet ose cenohet qoftë nga brenda ose nga jashtë shtetet e tjera. Dhe kjo do të jetë një lirim i madh i popullatës maqedone. Mirë po do të nënkuptoj se tani më nuk do të kenë atë imazhin, nuk duhet ta kenë atë imazhin armiqësor dhe imazhin se ne jemi kujdestar fajtor për çdo gjë këtu në Maqedoni. Kjo nënkupton se ata do duhet të gjejnë zgjedhje tjetër, ajo të gjejnë armik tjetër. Po. Profesor, sigurisht në atë aspektin matematikor na intereson dhe rreth shifrave se sa po shohim një vullnet tek shqiptarët për të votuar unanimisht këtë referendum. Ashtu spaku po paraqiten në opinione dhe qëndrimi është edhe i analistëve. Sa shqiptarët mund të tërheqin në vota, në numër po flasim, sa kemi ne shqiptar aktiv të cilët i përgjigjen proceseve të zgjedhjeve për dalë, për ta kriju atë konsensus? Shqipni, do të thotë, ne nuk mund kemi asnjëherë, do të thotë, një fotografi të qartë përsa i përket numrit të sakt të shqiptarëve të cilët janë aktiv, sepse kemi, do të thotë, strukturën e popullsisë, kemi heterogjene në pjesën më të madhe të territorit Maqedonisë dhe asnjëherë nuk mund kemi numrin e sakt, do të thotë, edhe të pritshmërisë është e vështirë edhe pas asaj do të thotë të dihet e sakt, por edhe të pritshmërisë. Unë mendoj se shqiptarët vështirësi ka për të plotësu cenzusi i referendumit, sepse Maqedonia ka një popullat aktive politike prej 38 deri në 42%. Ajo është niveli ult. Ajo nuk është niveli ult, nëse e shojmë ne si qytetar, e shojmë se aktiviteti në zgjedhje është shumë i lartë. Por atë e bën të ult, do të thotë ajo mbushje e madhe e listës zgjedhore, me cilën do të thotë ka arrit numri deri në 1.800.000 dhe sot është problematik. Numri real. Po, se shembull kemi rastin e Kosovës. Kosova paraqësisht ka ka qytetar sa Maqedonia, minus 150.000, 200.000, dërsa ka votus më pak se 1.100.000. Aji është numëri real, do të thot, i votusit, sepse struktura tjetër është në moshën 18 vjeçare. Ndërsa këtu, tash, se sa u bë përpjekje për të pastruar ajo lista zgjedhore, ajo u morë vesh, sepse vetë fakti se në një banes 20 metra katror jetojnë 65 votus, ajo të regon shumë qartë se për qarë bëhet fjalë, po nuk dojmë se është tem tjetër.
Por, duhet dal dikun tjetër që për të ndërlidhur edhe me një pyetje para prake tuajën. Lidhur me atë se çfarë ofron në opozita. Shifni, do të thotë, edhe tek popullata maqedonase, nëse jo, do të thotë tek partitë politike maqedonase, nëse jo në mënyrë ofanzive si tek shqiptarët, deklarativisht do të thotë rregullisht që nga viti 90 kemi pasur deklarim pro NATO dhe pro Bashkimit Evropian. Edhe qytetari atë në vedi apo në nën vedi e ka pranuar dhe qytetari nuk është një rimorkio traktori edhe tash do e kthejmë të majtë ne, ajde nuk shkojmë ka Bruxelli, do shkojmë ka Moskva. Jo, ata gjëra nuk ndodhin brenda NATO-s. Dhe atë këtë element ma argumenton vetë fakti se brenda për brenda vëmëros nga strukturat më të larta, dalin qëndrime të qarta të individve të caktuar, personaliteteve të caktuar, të cilët thonë se duhet të dilet në referendum dhe të votohet do të thotë për referendumin, sepse është çështja e integrimit në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Dhe ku është esenca e gjithë kësaj? Esenca e gjithë kësaj është se numri i përkrahësve të rrymës euroatlantike pro perëndimore në Maqedoni nuk ka të bëjë me shumicën e qytetarëve, po është aq i madh sa që edhe nëse do kishte qenë do të 2 milion trupi votues, t'jeni të bindur se do të kishte 1 milion qytetar të cilët do të deklaroheshin pro NATO-s dhe pro Bashkimit Evropian. Profesor, kur jemi këtu, po supozojmë, nëse dalin 700.000 ose 800.000 votues, dhe nga ky numër votues dalin 80% votojnë pro, a mund të konstatojmë që kemi referendum suksesshëm? Në momentin kur kemi 50% të dalshmërisë plus një votë, thotë nëse nuk kemi, mirë, po cenzusi nuk është plotësuar nga ana tjetër. Do të thotë tu kemi një problem ndërmjet legitimitetit dhe legalitetit. Legjitime, për mendimin tim, legjitime është nëse del një vot më shumë se gjysma e dalshmërisë së zgjedhjeve paraprake, ideja është okay, është e pranuar nga qytetarët. Legaliteti është çështje tjetër. Po, tash edhe legaliteti në këtë rast është çështja se referendumi është nuk është do të thotë i obligueshëm, por është konsultativ. Po, nëse nga gjysma e qytetarëve të cilët kanë dalë në zgjedhjet lokale, në zgjedhjet parlamentare, një del më shumë dhe shumica e atyre janë pro, atëherë zgjedhja është legjitime. Dhe nuk ka, do të thotë, por a është legale? Kjo është një çështje e cila duhet trajtuar në mënyrë tjetër. Prandaj unë mendoj se alternativa, mungesa e alternativës, por alternativat ndërtohen në Greqi, e kemi rastin e fqinjit tonë. Ka rrymat të cilët që nga viti 45 e këtej, ngrejnë lartë bashkëpunimin me Rusin dhe këthimin dhe sërish nuk arrin do të kryojnë apo në Bulgari. E jo më tash do të kur disa forca shumë minorene paraqesin një pro-rusizm, nuk mund të vinë në shprejhje. Pra ndaj kjo më bënd të mendoj se ideja shumë e fuqishme në këtë rastë do të ketë sukses. Po, Sotir Veseli, sigurisht se keni qenë edhe... Vetëm një sekundë se arrova do të dole nga ajo, dhe këtë ide do të abartin shqiptartë. Do të abartin shqiptartë, do të edhe numerikisht, si një trup i konsoliduar dhe pro-euro perëndimor. Po, Sotir Veseli, thamë se keni qenë deputet në disa përbërje parlamentare, si e vlerësoni qëndrimin e vëmërot dëpëmënes kur tha se qytetarët duhet vetë vendosin për referendumin? Mendoni që ka qenë konstruktiv në këtë aspekt? Ja, ata nuk kanë konstruktivitet në këtë drejtim, përshka se janë kundështim me vetë në shkrymin e vëndjen e në shkrymin në marveshen mes Macedonisë dhe Greqisë, por ata do kishin thënë shumë lehtë, do dilshin ndryshe të abstenonin apo të bojkotonin, por presionin që e kanë nga miqtë tonë, nga Bashkia Ndërkombëtare, ata nuk guxojnë që ta thonë hapta dhe prandaj dalën në mënyrë indirekte. Ato në kularet e veta partijake punojnë që të mos dalin në referendum, edhe pse ka njerëz nga Vëmëroja, për shkak se ka pas shumë anketa dhe unë e kam pa një ndër anketat ma hershme që tani ka ndryshu. Për shembull ishte trupi votues i LSDM-s 12% që nuk do të del në votim,
dhe ishte trupi votuar si vomorohës 8% që do të delë votum në votim për referendumin. Tani unë shqyqoj se ajo Shqipër ndryshon dhe trupi votuar si LSDM-s tani gati me 1 apo 2% që nuk do të dalë dhe trupi i vomorohës i cili mbi 10% i cili do të dalë në referendum dhe prandaj. Por partia opozitare VMRO DPMN nuk është e sinqert në këtë rast me mos ndërtimin e qëndrimit të tyre rreth asaj se do të dilet apo s'do të dilet. Ato sikur mos kishin presionin e bashkisë ndërkombëtare që bashkia ndërkombëtare në këtë moment do t'i ndihmojë Maqedonisë. Tham pak parës, po nuk dhemi ne për herë në vëmendje të tyre. Ato sot unë fillimisht thash se kanal nga shtetet e bashkuat e Amerikës, njërzit kryesor të shteteve të vje një zonja Merkel, të vje ministri apo sekretari i Pentagonit të shteteve të bashkuat e Amerikës, të vinë ministra dhe kryetar tjerë të shteteve ndryshme të Unionit Evropian, të tjapin për kraje dhe tash populli, partia opozitare, sidomos se tash populli u dhiqet të ne nga partit politike. Dhe ashtu është për partia politike e cila krijohet duhet ta udhëheqë popullin dhe duhet t'i jap mesazhe, duhet t'ja kanalizoj rrugës e cila është rruga më e mirë në të cilën është në të mirë të qytetarëve dhe ato mos e kishin këtë frikë në sigurisë dhe dishin me një qëndrim që mos dilet, por tani e lanë janë pa qëndrim dhe ka njerëz të cilët nuk i besojnë kryesis apo struktura vullëse të asaj partie, ndoshta do të dalin, por unë besoj se do të jetë numri i vogël i tyre, por unë mendoj se numri tjetër i popullatës maqedonase dhe shqiptarë dhe të tjerë të jetojnë në Maqedoni, se mos i harrojmë edhe bashkitë tjera më të vogla etnike janë pro referendumit dhe janë pro NATO-s dhe Unionit Evropian, dhe mendoj se aty do të arrijnë qëllimin që të kaloj ky referendum. Përndryshe, unë mund të them lirisht dhe ta them kështu me plot kuptimin e fjalës në plot gojë se partia opozitare është parti pro-ruse, që ato duan se për shembull është Rusia don që Maqedonia të jetë pjesë e Unionit Evropian, por nuk do të jetë pjesë e NATO-s. Dhe ato punojnë në drejtim. Nuk janë deklaruar kështu parti vetë vëmëror. Ato nuk janë deklaruar, por ne mund t'i lexojmë mes rreshtave dhe këtu ka njerëz individ të tyre që dalin. Jo supozojmë, ka dhe individ të tyre dhe kuluare ndryshme dëgjohen. Mbetet atyre por unë mund të them lirisht dhe ne duhet ta themi se derisa ne jemi këtu, shqiptarët janë këtu, Rusia s'ka shka kërkon në Republikën e Maqedonisë dhe prandaj duhet në mënyrë masive dilet që tjetë i sukseshëm, banë ndryshimet kushtetuese, Maqedonia tjetë antare e NATO-s e Unionit Evropian. Zotri Hani, ky mos definim, ashtu si tha zotri Veseli i VMRO DPMN-s për këtë çështje, ky qëndrim, mos definim i qëndrimeve, mendon që do të ndihmonte në plotësimin asaj cenzusi për shkak se nëse lëm kështu opsionin e hapur, prapse prap mund të kesh pak tek votuesit e tu që një pjesë edhe të dale të voton në referendum. Ta kemi parasysh diçka. Në qoftë se nuk ka opozit, në qoftë se nuk ka frym tjetër, në qoftë se nuk ka alternativa të cilët i shohim në sipërfaqe, atëherë do të jetonim në një sistem njëmendësh. Sistemin e Titos. Unë besoj se është mirë edhe për demokracinë, por edhe për kulturën politike të ne të ndigjohen argumentet nga ana tjetër, dhe më thëmë nga ana e atyre që janë kundër referendumit. Kjo nënkupton zhvillim temin pikës pari personal dhe normal zhvillim të një komuniteti ose një shoqërie në drejtim të zhvillimit të kulturës politike. VMRO-ja si e tillë ka përgjegjësi të madhe për elektoratin e vetë kryesisht, po përgjegjësia është po ashtu edhe për shtetin. Ne nuk jemi asnjë nuk ka dëshirë të izolohet, asnjë nuk ka dëshirë të dezintegrohet, asnjë nuk ka dëshirë të jetoj vetë. Normal se çdo frym që është opozitare nuk do thotë se nuk është pro NATO ose pro Unionit Evropian, nga se keni ju edhe votues të VMRO-s, të cilët hapur thuan se janë për integrime euroatlantike, por kjo nuk nënkupton se ne duhet të jemi naiv, nuk duhet ta kuptojmë kontekstin në cilin jetojmë, të gjithë problematikën, të gjithë problemet nga cilët janë burimet e të gjithë problemeve këtu, dhe u përmendën të gjithë
këtu në këtë tryezë nga kolegët, duke nisur nga problemet me Greqinë, me Bullgarinë e të tjera të tjera. Me këtë do të mbyllet një kapitull shumë i madh dhe do të hapet një perspektivë shumë e madhe. Por ne nuk duhet jemi naiv, duhet ta kuptojmë kontekstin rajonal përveç atij konteksti nacional. U përmend nga zotëria Abdiladi, nga zoti Veseli, aspekti rus. Normal, kjo nuk është diçka që duhet të ignorohet. Ashtu siç nuk duhet të ignorohet edhe marrëveshja me Vučićin edhe Thaçin, ashtu që nuk duhet të ignorohet edhe dëshira e madhe për këta qytetarët e Republikës Srpske të ndahen nga Bosna ose të Sandžakut. Ky është një kontekst shumë i rrezikshëm për Ballkanin. Ne nuk jemi të veçantë. Ne duhet ta kuptojmë veten se ndodhemi në rrethana shumë konfliktuoze, shumë të ndjeshme. Në moment duhet të zgjidhet një problematikë e cila ne do të na sjellë siguri dhe paqë. Unë vet jam person i cili asnjëherë nuk ka dashur armë, asnjëherë nuk ka dashur të mirret me lufta. Unë kam luftuar dhe karrierën time personalisht e kam kushtuar paqes dhe kam luftuar kundër luftave kryesisht. Mirë, por në këtë kontekst, çka mund të thom unë si paqëdashës? Se nuk do të hym në NATO, nuk më duhet mua stabiliteti ose paqja? Jo, do të duhet të krijohen kushte me të cilët ne do të thjesht do ta jetojmë një jetë të lirshme pa brenga, pa me pas armiq. Ne nuk mundemi më të jemi peng i atyre frikave që partitë politike i prodhonin gati gjithë kohës të tranzicionit. Janë procese interesante këta nga se për shembu procesi i Berlinit, u thequr nga Angela Merkel, Macron, etj. Unioni Europian para disa vitesh i hapi dyert për Ballkanin Perëndimor. I hapi dyert duke thënë qartë të gjithë shteteve se ne ju presim në Ballkanin Perëndimor, por duhet të mendoni për procese integruese, jo procese dezintegruese. Mos përfillja e referendumit, mos dalja në referendum, do të thotë thjesht një izolim, do të thotë se në 30-50 vitet e ardhshme ne do të ballafaqohemi me një varfëri të skajshme, ne nuk do të kemi mundësi të zhvillohemi në mënyrë të barabartë me shtetet në rajon. Shikoni se çka ndodh me Bullgarinë, shikoni se çka ndodh me Malinezi, me Kroacinë, etj. Ne na duhet një perspektivë ekonomike, ne na duhet të mendojmë si të tjerët, po kjo nuk do ndodh nëse nuk je njërë mirë me fqinjët, e më te mos thome edhe me gjithë rajonin. Po. Sot bakiu kur jemi të ndryshimet kushtetuese, ndoshta jemi në fund të emisionit, kur jemi të ndryshimet kushtetuese, ku duhet fokusohen partitë politike shqiptare dhe cilat do të ishin ato kërkesat kryesore të cilat ne do t'i sugjerojmë tek qeveria aktuale. Okay. Vetëm një element desha ta trajtoj të cilin e kapët me zëri Albertin. Kjo është pozicioni vëmëros. Pozicioni vëmëros nuk është i rastishëm, do të thotë kjo element pa pozicion. Vështruar në aspekt politologjik, kjo tregon se është një pozicion i qëllimshëm me të cilin tenton që të ftohet masa për të qenë aktive. Në mënyrë që, se nëse do ishte pozicioni kundër, atëherë do të kishim përplasje, dhe përplasje zakonisht aktivizojnë masa, aktivizojnë fuqi më të madhe, aktivizojnë impact. Dhe për mendimin tim, kjo nuk është e rastishme dhe qëllimi kryesor është vetëm që sa më pak të jetë do të ajo përplasja në mes dy kampeve, në mënyrë që ajo të reflektoj në numërin e vogël. Kur jemi tek çështjet e hapjes kushtetutës. Kushtetuta e Republikës Maqedonisë është, do të thotë, kushtetuta në përgjithësi, kur hapen, shembull, ne kemi një sistem zgjedhor, ne kemi një sistem parlamentar në cilin, do të thotë, përbërjet e rregullta kanë të drejtë të preken me kushtetutën, apo të hapin kushtetutën. Ndërsa ka disa sisteme parlamentare në cilët bëhen apo stafa zgjedhje të reja me përbërje të zgjeruar apo të duplifikuar për të kapur ndryshimet kushtetuese. Shumë problemet e shqiptarëve do të dihen. Problemet e shqiptarëve dihen dhe e gjitha qon në atë për cilën ne folim aq shumë gjatë, për arritjen e barazisë së plotë. Sepse pa arritjen e barazisë së plot të qytetarëve,
do të thotë humb të qytetarëve shqiptarë dhe atyre në Maqedon, humb kuptim gjithçka, humb kuptim edhe vullneti jon i madh për shihni, kur do arrihet kjo barabartësi? Kjo barabartësi do të arrihet ku ne të gjithë do ta ndjejmë si tonin. Ne të gjithë do të kujdesemi, njëjt do të thotë dhe do të ndjehemi keq, njëjt kur të dëmtohet buxheti i Kavadarësit dhe kur të dëmtohet buxheti i Gostivarit apo i Tetovës. Do të thotë, po, si do të vide, shihni, ata janë procese në cilën, mos mendoni se shtetet e tjera të cilët kanë avancuar në këtë drejtim, ju mund ta shihni rastin belg, do të thotë, edhe përkundër një avancimi ekstrem të madh, megjithatë ka oscilacione ndërmjet dy nacionaliteteve kryesore. Çështjet megjithatë mendoj se nëse u qasen me atë qasjen pro-evropiane, nëse i qasen në kuptimin e krijimit të barabartësisë së qytetarëve, nuk do të jetë problematik. Unë tash zgjidhjen e disa problemeve e shok si shumë më të lehtë, sepse ka rënë tensioni tek pala maqedonase. Ka rënë tensioni tek pala maqedonase, por edhe në aspektin tjetër, nisem shemu nga avancimi çështja ligjit për gjuhën, ku avancua gjuha. Shqiptarët nuk treguan triumfalizëm, maqedonasit nuk treguan se humbën, si që ndodhte më herë do të thotë kur zgjidheshin kështu çështje. Mendoj se ka një klim shumë pozitive që çështjet të zgjidhen në mënyrë të qytetëruar. Në mënyrë të qytetëruar për të orientuar atje ku drejt familjes evropiane, atje ku me të vërtet qytetarët, pse ato kroatët, shihni Kroacia, kur ishim të migracionit, Kroacia është zbrazur, është zbrazur, pse kanë shkuar kroatët në Gjermani, sepse ndjen të barabartë. Dhe kjo është ideja, të ndjenë të barabartë. Pse gjermanët vinë jetojnë në Bullgari? Sepse ndjenë të barabartë. Dhe kjo është ajo specifika, do të thotë, kryesore, që e bënd të dalueshëm nga organizimet të tjera të mëhershme bashkimin e Evropian, sepse qytetarët duhet të ndjenë të barabartë, të kenë lirin e lëvizjes, lirin e punësimit, dhe lirit, të gjitha lirit e tjera do të i kenë të barabartë. Cila do të ishin ato pikat kryesore që shqiptarët në ndryshimet kushtetuse dhe duhet të i prekin? Po, gjithësësi është një teme cila duhet bisedohet dhe u mendoj se mbas kalimit të referendumit kjo temë do jetë një debat i gjerë dhe i gjatë edhe më rënda shqiptarëve dhe me bashkëqytetarët tjerë maqedonës e kështu me radhë. Dhe unë mendoj se këto probleme do duhet pa tjetër të zgjidhen, se as strukturat e NATO-s, as Unioni e Bashkimi Evropian nuk duhen me vetët marrin një shtet i cili ka probleme të mërenshme. Dhe këto do duhet zgjidhen pa tjetër. Cilat janë ato probleme? Tani, do fillojmë, do me thonë duhet zgjidhen problemet e mërenshme. Ne problemet i kemi. Nëse duhem dërtojmë një shtet qytetar, ashtu si shproklamon edhe partia në pushtet, baci i koalicionit qeveritar, atëherë do duhet të nisemi nga vetvetja, do duhet ne çka duhem të kërkojmë dhe jo të kërkojmë atë që është e mundshme, po ajo që është e mundshme dhe që na takon neve. Atëherë duhet partitë shqiptare të jenë ma unik, të arrijë një pajtueshmëri shkallës lartë dhe thasaj se çka duhet të bëjmë që shqiptarët jenë barabartë, që të jemi më afër NATO-s dhe Unionit Evropian. Thashur se as NATO, as Unioni Evropian nuk na merr me problemet mëshme. E para, unë mendoj se Maqedonia duhet definohet, është shtet i qytetarëve të saj, apo shtet ku bartës i sovranitetit dhe jetë një bashkësi etnike dhe tjere dhe jenë pasasaj, qytetarë të kategorisë ditë, ashtu si që kemi me preambullën e sotë. Ashtu si që kemi me preambullën e sotë. Dhe pjesë normative të cilët dryshohen, në thash parës edhe prapë të ta përmendit. Shka të keqe ka, nëse shqiptarët kanë flamurin e tyre, Maqedonë mos kanë flamurin e tyre, dhe edhe gjithë bashkë tjera që kanë flamurin e tyre, dhe Maqedonës si të kryen një flamur tyre, dhe të bëjmë flamurin e përbashkë shtetit, që të ndjenë gjithë barabartë kështë shtetë, dhe gjithë luftojmë për shtetë, ashtu si luftojmë sot që tjetë pjesë e NATO-s dhe Unionit Evropian, të luftojmë edhe për qështi tjera. E dyta, pse mos jetë për shembull një himna e shtetit, e cila ashtu si që është edhe Republikën e Kosovës, le të ketë pa tekst. Nëse nuk duhen me tekst, nëse ato, po ka mënyra, pëse ti pengoj edhe me tekst?
Që ti mengoje, kur Macedonia nuk është vetëm e Macedonas, Macedonia është e Macedonas dhe Shqiptarve dhe gjithë të tjerve, pakica tjera që jetojnë Republikën e Macedonis. Dhe ai koloriti duhet vijë në shprej, edhe në shtemën e Republikës, edhe në himnin, edhe gjithë kund që është, që shteti, apo shenjët e shtetit, shteti me qka identifikohet. Që është gjuhës, pse ti jam unë 20%? Unë jam shqiptare, dihet se 20% që i dedikohet shqiptare, se vetëm ato janë 20% Republikën e Maqedonisë. Dhe është kjo. Por, për shembull, rasti i avancimit gjuhës, është mirë dhe shumë mirë. Po pse gjuha shqipe mos jetë edhe në komunikim ndërkombëtar? Shembull. Ashtu si që kanë shumë shtetet Unionit Evropian. Por ama, janë çështje të cilët duhet bisedohen, çështje të cilët duhet të arrihet ajo pajtueshmëri. Dhe sot shoh një zbutje të kampi politik Macedonës, të cilët duan të ulen dhe të bisedojnë dhe të gjejnë gjuhën e përbashkët për të arritur. Por ama, kjo nuk do të varet se askush nuk ta jep. Duhet ta kërkosh, ashtu si thanë parës, do të jemi mbas çel, duhet partitë politike një herë mes veti, por edhe në bashkëpunim me shoqërinë civile, me ekspert, me profesionist, të cilët të arrijnë ajo që është e mundshme dhe që ajo i takon një qytetari. Dhe unë mendoj se debati do të hapet mbas referendumit. Ky debat është edhe disa parti politike veç e kanë paralajmëruar. Dhe shumë shoqëria civile po ashtu. Dhe unë mendoj se do hapet një debat, por aty do të jemi shumë sinqert, do të jemi të bashkuar, do të jemi unik, do të jemi kreativ dhe marrim pjesë fundi që mos i përmendit gjitha. Aty duhet të kesh dije, duhet të kesh përvojë për partive politike. Nuk duhet të pengoj as shoqëria civile, e cila njerëzit tjerë mund të angazhohen nëpër një shoqëri civile që të vinë dhe të arrijnë deri te kjo që është barazi qytetar në Republikën e Maqedonisë, që unë ani se jam shqiptar, ai maqedonas, e cilët tu sër pe kështu me radhë bosnjaku që jetojnë në Maqedoni, po të jenë barabart, por shifni, ne tani kemi, ne themi punojmë, por ne tashmë bollmë u morëm me këtë çështje e gjuhës, çështja e flamurit, çështja e kësaj, kemi mbet në ekonomi, kemi mbet fundit, kemi mbet dora e dytë dhe e tretë. Ku janë investitorët shqiptar? Ku janë kapitali shqiptar? Ku është, ne tani hapim zona ekonomike, ku investohet? Investohet në për zonat ekonomike, Shkupit, Velezit, edhe shumë qytetet e tjera, kërkull nuk investohet në për, ne i hapim zonat ekonomike, për janë të kota. Po ne merimi me qështjet të cilët, njere për gjithmonë duhet të imbrilë, merimi me qështjet e ekonomisë. Shqiptarët kanë betë në ekonomi dore e dytë, e tretë, e këshumë e rratë. Pra ndaj e kemi edhe këtë fajtë skriqin, kemi krizin e ekonomisë. Shqiptarët kanë krizë më të madhe ekonomike se bashkë të sarët tonë tje. Jo se thëmë sa ato e kanë punën ma mirë. Po ne jemi më dërtet në atë pikën e vlimit, jemi shumë në krizë thellë. Dhe prandaj ne vend që të merremi me këtë çështje, ne duhet merremi. Kemi ende mirë, po tash është aktuale zgjidhja e çështjes së emrit, ndoshta në kuadër qeverisë që ende nuk ka shqiptar. Po, duhet i pasojmë të punë, merremi me këtë çështje. Të janë çështjet që duhet debatohen, tu nuk duhet këtë pardon. As e dëmtoj njërin, as e avansoj tjetrin. Por ama duhet punojmë ne gjithë se kemi obligim, ne kemi përgjegjësi për atë punë. Ne kemi përgjegjësi që qytetarët tonë të ndjenë në çdo sferë të jetës barabartë. Kjo është më e rëndësishme. Zotri Hani, sigurisht se po flasim për ato sfidat të cilat na presin në plotësimin e cenzusit për referendumin, mirë po, a mund të hasim në pengesa ose në sfida edhe më të vështira ndoshta në ndryshimit kushtetuese? Çdo herë po supozojmë, a mund të presim këtu ndonjë frenim të këtij procesit nga ana e opozitës maqedonase? Ose ndoshta mos unifikim të palës shqiptare? Me njerë do të kisha dhe një përgjigje dhe do të ndërlidhem pak më vonë edhe me atë aspektin e barazis. Mendimi im është se kryesisht nuk duhet të mendohet për asnjë lëshim ose asnjë gabim gjatë implementimit të procesit lidhur me referendumin. Çdo gabim mund të përdoret ose keq përdoret nga grupacionet e ndryshme të cilët nuk ja duhen të mirën edhe shtetit, me qenë se me nxit presin që të gjenë ndonjë argument i cili do të nënkuptoj edhe dështim i rezultatit nga referendumi, qoftë edhe ta kemi arritur cenzusin si pas kushteve ligjore këtu 50% plus një. Më thënë, ne të gjithë si qytetarë duhet jemi të vetëdijshëm, të marim edhe përgjegjësim, e ta kuptojmë se ne kryesisht njerëz pikë parë nuk duhet bërë gabime, po nga ana tjetër edhe partitë politike, të cilët duhet kujdesen edhe për kërkesat e partive opozitare, po edhe atyre të
të grupacioneve që janë kundër, në më thënë, kundër referendumit. Por të ndërlidhe me aspektin e barazisë, se u përmenë disa erë në këtë tryez, normal se jam i mendimit se kjo aspekti barazisë shumë më letë mund të realizohet, të përmbushet në qofë se përqëndrohemi edhe në atë forcë që na sjell vetë Unioni Europian. Integrimet në Unionin Europian, integrimet në NATO, nga njëra anë komunitetin Macedonas do të lirojnë nga ajo bara e asaj frikës që u përmend pak më parë, kjo do të nënkuptoj se ata çështjet e elementet e flamurit e stemës e 20% që dhe më të në gjuhës e tjere tjere, do të mund shumë më letë të trajtojnë më vonë, kur të tjerët ose shumica nuk do të ketë atë frikë se kërstënohet integriteti ose sovraniteti i këti shtetit. Në fund të fundit, unë si shqiptar, mendoj se të gjithë shqiptarët kanë treguar element integrues në Ballkan gjatë gjithë periudhës, kanë qenë faktor politik shumë konstruktiv. Ne në fakt jemi edhe një shembull i mirë në moment, duke marrë parasysh se për shembull shqiptarët nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia etj., ne komunikojmë gjë të përbashkët e kemi pas gjuhën. Gjuha na ka lidhë edhe biznesin, domethënë mund të shihni edhe bizneset e ndryshme të cilët janë zhvilluar në bazë të atij lloj komunikimi. Po kjo nënkupton se edhe një maqedonas nesër që ndodhet në Greqi do të mund të flasë më lirshëm se sa sot maqedonisht. Një maqedonas që ndodhet këtu do të mundet të komunikoj shumë më lehtë me ndonjë grek, po mos them edhe të blej shtëpi, pronë atje në Greqi që në kushtet e tanishme nuk ndodhin, ndërsa në kushtet europiane këta probleme duhet të shifen në një aspekt tjetër, në një këndvështrim tjetër, do të kisha thënë më lehtë. Nuk mund të shkohet me logjikë të njëjtë siç kemi shkuar deri më tani, se duhet po ta luftojmë, ajo luftë nuk shkon për erë duke e shantazhuar ose duke kërcënuar sistemin politik, por përkundrazi duke qenë më kreativ, duke i përdorë për shembull provizionet e Unionit Evropian, i cili thotë po, duhet të keni barazi ekonomike ose shpërndarje të resurseve në mënyrë të barabartë në çdo rajon. Pse jo? Do të thiremi në provizione ose në ligje të Unionit Evropian, të NATO-s edhe sistemeve tjera. Jemi krejtësisht në fund, nga rëzhia më bojnë me dije që ndoshta edhe nga një pyetje do të kemi mundësi ta parashtrojmë dhe ta përmbyllim këtë debat. Zotri Bakiu, po filloj për juve, a mendoni që faktori ndërkombëtar edhe përkundër gjithë atyre vizitave të cilat i kishim këtyre ditëve, mendoni që kanë dhënë fjalën e fundit apo pritet edhe ndonjë presion deri në ditën e referendumit? Shënë do të thotë unë vëmendjen e faktorit ndërkombëtar nuk e shoh si presion, përkundrazi e shoh do të thotë si një ndihmë e cila i jepet procesit dhe e cila ndihmë mendoj se është e fundit. Është e fundit dhe nëse ne si qytetar nuk do ta shfrytëzojmë, atëherë duhet të presim të ndryshojnë gjeneratat politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Bashkimin Evropian për të ardhur për të ardhur sërish do të thotë në rend të ditës që i bie më spaku edhe një 25 vjet nuk mund të hapet kjo çështje, ndërsa ne se si do të vazhdojmë, ajo është një çështje tjetër. Unë desha të ngrej vetëm një element, do të thotë praktik, se çfarë përfitojnë qytetarët do të thotë nga hyrja në Bashkimin Evropian dhe sidomos nga hyrja në NATO. Nuk duhet shkuar shumë larg. Le ta analizojmë fqiun ton të parë këtu Bullgarinë. Të nderuar do të thotë, në vitin 1999, në vitin 2000, kur Bullgaria do të thotë i përfundon bisedimet, rroga mesatare është 217 leva, që i bie dikunt jo tamam 110 euro do të thotë rroga mesatare. Të nderuar, sot 6% ka vetëm papunësi. Sot 2018-ën rroga mesatare do të thotë është 1113 leva që i bie afër 560 euro, me 500% ndryshim. Ndërsa niveli i papunësisë, vetëm në krye qytet po e marrim si fakt, nga 17%, sot në krye qytet e keni 0.8% në Sofia. Flasim do të thotë kur në atë periudhë ka qenë 600.000 banor, ndërsa sot është 2 milion banor.
dhe mund ta merrni, do të thotë. Njëta shifra ishin edhe tek investitorët e huaj, të cilët ishin nga 6 në 90%. I nderuar, dikun 3 herë kishte. Sot shpesh herë disa shërbime të cilët i marrim qoftë nga kompanitë telefonave, kompjuterëve, kabllorëve, mendojmë se flasim në Shkup, ndërsa kompanitë e mëdha do të thotë kanë vënë qendrat e tyre në Sofia ku fëmijët tan, vëllezër motrat tona punojnë atje pikërisht, do të thotë në këto kompani të cilat paraqiten. Dhe për atë, jam i mendimit se gjëja e parë kur fola fare për atë barazin, barazia duhet të vi si barazi ekonomike, liberalizimi i tregut. Liberalizimi i tregut nuk kupton të gjithë të jemi të barabartë në këtë treg, në bazë të kritereve të përcaktuara. Bazë kriteret të përcaktuara dhe nuk mundet do të të ngulfat një sistem ekonomik ku punëdhënës kryesor të jetë shteti. Punëdhënës i më i madh në Republikën e Maqedonisë është shteti, administrata shtetërore. Nga kush ushqehet ajo? Ajo ushqehet nga taksa pagusit dhe nga kompanit dhe do të të nga prodhuesit e kështu me ratë. Për deri sa ata janë më pak se sa ne do të të cilet marim nga shteti. Pikërisht do të thotë liberalizimi i plot i tregut, e cila është një nga kushtet themelore të Unionit Evropian, do të bi edhe në atë elementin për cilën ne folëm shumë më herët, në rënjen e migrimit të qytetarëve, sepse shifri lëvizjet e qytetarëve nuk janë dalur dhe nuk do të ndalen. Por e rëndësishme është do të thotë të krijohet një trend stabil ku qytetarët të realizohen në vendin e tyre. Nuk hik një njeri i cili realizohet, edhe pse do të thotë në periudhën e fundit do të ka një frikë të caktuar ku ikin edhe njerëz të suksesshëm. Po ajo, mendoj, paraprakisht ishte prezente shumë. Dhe pikërisht do të thotë në këtë qëllim, jam i mendimit se dobit nga antarësimi në NATO dhe në Bashkimin Evropian janë shumë mëdha. Por edhe detyrat janë shumë mëdha, sepse në përmjet atyre detyrave ne do të mund të realizojmë qoftë barazin qytetarë në plan ekonomik, qoftë në plan politik, apo edhe në plan social. Po, zotëri Veseli, krejtësisht në fund, çka mund të presim për faktorit ndërkombëtar? Mund të presim akoma vizita edhe të figurave tjera politike për të bërë ato sugjerimet e fundit apo porosit e fundit për t'i drejtuar që për të kalu kjo referendum dhe për të marrë një trajtore Maqedonia drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian, apo akoma nuk është, apo kjo është fjala e fundit e cila është thënë nga ndërkombëtar? Unë mendoj se ata edhe deri ditën e fundit do të mëndin që të na ndihmojnë. Shqipni, ardhja e kancelarës gjermane, paraqitja e presidentit francez, zotit Macron, Austria, Italia me ministrin e jashtëm dhe shumë shtetet të Unionit Evropian, pranimi nga anë e zëvendës presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kryeministri dhe ministra tjerë, ardhja e shefit të departamentit, ajo tregon shumë. Ajo tregon se ato janë të përkushtuar maksimalisht për të na ndihmuar që dalim nga ky izolim, nga ky qersokak në të cilin jemi, se ne jemi në izolim. Jemi në qersokak për shkak të pengesës që e kemi pas nga Republika, nga Greqia. Dhe tani ne, nëse nuk e shfrytëzojmë, ata na thonë shumë hapës. Ju votoni si të doni. Por ama ju duhet votoni për ardhmërinë e fëmijëve tuaj, për stabilizimin e shtetit tuaj, për perspektivën tuaj, për ekonominë tuaj, për gjithë shka që është e juaja, se në Union Evropian dhe NATO dhe të kemi gjitha ato që ato i shfrytëzojnë. Ja, kemi një rast, ne me 2 milion njerëz, ne nuk mund të mbajmë edhe euron me këtë denar, mos dash zoti mos kalojë referendumi dhe mos bëhen ndryshimet kushtetuese. Ne do kemi probleme financiare, ekonomiko-financiare të cilët nuk do mund për 30 vitet e ashme të dalën për shkak se jemi shumë shteti vogël 2 milion. Nëse ne nuk jemi në NATO, nuk ka investitor të ujë. Investitorët e ujë do të zbutin pa punësi në Republikën e Maqedonisë. Ne nuk mendojmë që ti pas pranimit tonë NATO dhe Union Evropian që fëmijët tanë të migrojnë. Por ata të investojnë që dhe jenë më të sigurt në Republikën e Maqedonisë, edhe pse është shteti i vogël, po është vend strategjik që duhet të investojnë dhe të zbusin papunësin, të rritet rroga mesatare, të rritet gjithë shka që i tha shembujt me Bugarinë, e kemi shembujt më të rritet dhe me Shqipërinë. Shqipëria e vendi NATO-s nuk është sikur nuk ishte vendi NATO-s, antare e NATO-s.
Dhe prandaj Maqedonia edhe ata qytetar, të cilët mendojnë ndryshe apo kanë instruksione ndryshe, ata duhet ta shohin perspektivën dhe ardhmërinë. Ata duhet të shohin shtetet përreth që shumë shpejt janë bërë anëtarë e NATO-s. Qoftë edhe Shqipëria, po edhe Malizi para disa kohësh, ja kemi Malinezi, po ne jemi ndihmë këtyre qytetarëve që mendojnë pro integrimeve euroatlantike, ashtu siç janë shqiptarët e Malit zin, din për malazezët për integrimet euroatlantike. Se edhe Malizi kishte problemet e njëjta. Serbët bëshin problemet e njëjta kundër NATO-s, por ishin ata shqiptarët faktor përcaktues që përcaktuan fatin e Malit zi që të pjesë e NATO-s dhe nesër Unionit Evropian. Prandaj neve duhet na falenderohen që ne jemi këtë unik, unanim si shqiptar që ti ndihmojmë bashkëqytetarët tonë që edhe ata ti nxjerrin prej Baltës, se ne gjithë jemi në Baltë. Por ama ka pas edhe deklarata ndryshme, çka nëse ju votoni ndryshe, çka do bëjmë ne shqiptarët? Po ne vite me radhë kërkojmë që të integrohemi, po tash a vetëm ju do na tentoni apo një pjesë e trungut të kampit politik Maqedonas tenton që të na i prishë gjithë punët. Prandaj kësaj ne edhe me bindje mendoj se gjatë këtyre ditëve, edhe me debate ndryshme, edhe me mesazhet e miqve tanë ndërkombëtar, unë mendoj se ka arritë veshin çdo kujt, pa marrë parasysh përkatësinë etnike në Republikën e Maqedonisë, dhe mendoj se tash situata dhe disponimi është më në favor të kalimit të referendumit se sa që ishte para 2 javë, 3 javë, 1 muaj e kështu me radhë, për shkak se gjithë e dinë se gjithë bota është shumë kohë, na nxjerrë prej krize, na nxjerrë prej izolimit, ne themi jo falënderit, ne dorim në izolim. Jo ne, ajo pjesa që është kundër. Prandaj unë mendoj se ndihma, unë mendoj se vazhdon. Vazhdon deri ditën e votimit, janë njerëzit këtu, ambasadat, të cilët na preferojnë që të përkrajmë, ata nuk na bëjnë neve presion tini votoni pro ose kundër, voto vetë, po voto ashtu si mendoj se është ardhmëria jote ma e mirë, se asë njeri nuk ka thonë dilë voto pro, po të ka thonë dilë voto përcaktoj fatin tëmë. Po, sigurisht se kanë mejtë nështë edhe shumë tema për të diskutuar, mirë po të kemi të i kaluar a fatin i cili, ose kohën i cili ishte i dedikuar për këtë emision. Zotri Veseli, Zotri Hani, Zotri Bakiu, ju falenderoj nga zemra që gjetët kohë dhe ishit pjesë e këti emisionit kushtuar referendumit. Shpresoj që deri në ditën e referendumit do të kemi mundësi prapë të shifemi, do të bisedojmë ndoshta edhe pas referendumit për atë epilogun përfundimtar të referendumit. Ndërsa juve shikues të nderuar, ju falënderit për vëmendjen me të cilën na ndjekët. Shpresoj dhe servisi publik në gjuhën shqipe do të vazhdon deri në ditën e referendumit të sjell emisione të tjera, por edhe intervista me figura të ndryshme të jetës politike për të ndikuar dhe për të pastruar ato dilema nëse i keni për referendumin se a duhet apo s'duhet votuar dhe si duhet votuar. Atëherë ju falënderoj për vëmendjen deri në takimet e radhës. Miru pafshim.